Kompozitor i shuar shkodran John Simone, kompozitor dhe dirigent. Linde në shkodrë me 8 shkurt vitit 1936 në një familje me tradita në kulturë shqiptare. Vdish në Tiran aksidentalisht në 2 kurit 1999. U aktivizua shumë moshë të vogël në jetën muzikore të qytetit të lindjes, duke kontribuuar si organist në kishën katolike, si pianist në orkestrën simfonike të qytetit të Shkodrës, dhe si organist pastaj në kishën katolike në Tiran. Në vitin 1962-1966, në vitin 1962-1966, ndjek studimet e larta në Konservatorin Shtetëror të Tiranës, sot Universiteti i Arteve, për kompozicion dhe teori muzike. Diplomohet me vlerësime shumë të mira në vitin 1958, emërohet në Gjirokastër ku punon në periudhën 1966-1969 si shef muzike. Më pas punon si redaktori i programeve muzikore deri në vitin 1980, ndërsa në vitin 1980 emërohet si shefi katedrës së kompozicionit dhe pedagog i orkestracionit pranë Akademisë së Arteve në Tiranë. Në vitet 1993-94 vion aktivitetin profesional në Greqi ku jep mësim në shkollën e muzikës dhe mësime private në qytetin Kardica. Në vitin 1996-97 emërohet dekan i fakultetit të muzikës pranë Akademisë së Arteve në Tiranë. Pas vitit 1997 deri sa vdiq shërben si pedagog i lëndës së orkestracionit në akademi. Në vitin 1995 merr titullin profesor, është nderuar me çmime të ndryshme si të tituj ndër të cilët artisti i merituar në vitin 1989. Krimderia muzikore e John Simonit është e pasur dhe e lërmishme. Ajo është e luajtur në të gjitha aktivitetet e rëndësishme muzikore të Shqipërisë dhe jashtë saj. Në fushën e zhvillimit të mendimit teorik, ka dhënë kontributet të rëndësishme si në media shqiptare, ashtu edhe në konferenca e seminare të ndryshme jashtë vendit. Ndërgash kontributi i tij, shtrihet edhe në zhvillimin dhe vlerësimin e krimtarisë o kompozitorëve shqiptar të gjysmës së parë të shekullit 20. Punoi për plotësimin dhe përfundimin e veprës së kompozitorit Tonin Harapi. Në vitin 1999 është nderuar me diplomë deri nga International Biographical Center Cambridge England. Do të cedim në vëmendje disa nga veprat e tij muzikore: muzikë dhome, 3 pjesë për kuartet e klarinetesh 1995, duet për violë dhe kontrabas 1995, suite këngësh kryqare për kuartet harqesh 1996, muzikë për orkestër, suite për orkestër harqesh me motive nga opera amerike Prenkjekovës 1981. Migjenjanja, suite për harqe 1984, suite nga baleti Bitë e Shekut i 3 1985, tre numra nga cikli motive Migjenjane 1986, Stina e Valve, koncert për orkestër 1988, Simfoni e Vogël për harqe 1990, Korale dhe Fuk për orkestër harqe 1994, koncert për piano e orkestër në Treko 1986, baleti Migjenjanja vënë në skenë për herë të parë, pas vdekjes nga Teatri i Kombëtar i Operës dhe Baletit të Tiranës në vitin 2007, Ave Maria 1991, Fantazi Greke për piano dhe orkestër 1994, Vepër për harqe 1996, Requiem për Nën Tereza 1998. Muzikë instrumentale, variacione mbi një temë popullore për flautë dhe orkestër 1975, Romancë për flautë dhe orkestër 1976, Valle festive për piano dhe orkestër 1976. Koncert për violin dhe orkestër në Treko 1988-1989, Kuartet Fagotash 1999, vepra e fundit e tij e pa dëgjuar nga autori. Ky koncert është luajtur në Treko në 1999 pas vdekjes së autorit. Vepra vokale Çelni Ulule Çelni popullore e përpunuar 1987, këngë popullore e përpunuar me motive të jugut 1987, dy këngë popullore të përpunuara 1987, Gjamadani me Gajtan, popullore e përpunuar 1993, De Profondis, kantat me tre kohë për solist, kor dhe orkestër simfonike, Ave Maria 1991, tre variacione, mbi një këngë popullore për solist dhe orkestër, Stabat Mater për solo dhe kor a cappella 1995, Lulebor përpunim, Për mua e paska ken kismet përpunim, muzikë filmesh, filma për fëmi, Ketri ndihmon shokun film vizetimor 1979, Lustra Lustra 1989, Arushi Hap Doktore 1989, Arushi Kërkon Baba 1981, Ale Purushi Le Purushi 1982, Orët e Gentit film vizatimor 1986, Qyteti Më i Ri 1984. Film artistik, një vit i gjatë film artistik 1987,
Kthimi është rrisë së vdekur, film artistik 1989, një djalë dhe një vajzë, film artistik 1990, apasionata 1984, adoleshendet 1990. Gjatë periudhës 1986-1999, ka proponuar rreth 150 këngë popullore dhe mbi 300 orkestrime të këngëve të muzikës së lehtë, si dhe ka realizuar mbi 50 aranxhime të pjesëve vokale instrumentale nga literatura e shqiptare dhe botërore. Ka orkestruar operën e kompozitorit Pjetër Gaci Tokajon dhe Përtej Mjegullës. Ka bërë shumë shkrime dhe artikuj, kritika letrare artistike të veprave në gazeta të ndryshme, si dhe në organe periodike, botime, teksti orkestracioni për studentët e Akademisë së Arteve, tekst për shkolla të mesme, Simfonia e një jete për kardinal Mikel Kulishin, botim në vitin 2001, pas vdekjes, Napoli, Itali.